Sezoni turistik po hyn në fazën e tij më intensive, ndërsa pritshmëritë për një verë të suksesshme mbeten në qendër të vëmendjes së qytetarëve dhe bizneseve. Për të kuptuar më mirë se si po ecën sezoni dhe çfarë pritet deri në fund të tij, realizuam një anketë me qytetarë, të cilët ndanë mendimet dhe vlerësimet e tyre mbi situatën aktuale. Shumica e të anketuarve vlerësojnë se deri tani sezoni nuk ka qenë në nivelin e viteve më të mira, duke theksuar se numri i vizitorëve dhe aktiviteti ekonomik kanë qenë më të ulta nga se pritej. Megjithatë, një pjesë e madhe e qytetarëve shprehen optimist dhe besojnë se sezoni mund të përmirësohet deri në fund. Ato shpresojnë që rritja e numrit të turistëve gjatë javëve të mbetura, organizimi i aktiviteteve verore dhe kushtet e favorshme të motit do të ndikojnë pozitivisht në zhvillimin e turizmit. Nga ana tjetër, disa të anketuar theksojnë se përmirësimi i sezonit kërkon më shumë angazhim nga institucionet dhe bizneset lokale, duke përfshirë promovimin më të mirë të destinacionit, shërbime cilësore dhe krijimin e një oferte më të pasur për vizitorët. Si po ju duket sezoni veror? Sezona është jo as pak mu krahasu me vitin e kaluar, domethënë shumë më pak, e shtrejtësia me siguri ka tregu fytyrën e saj, njerëzit ngurohen ose shikojnë më mirë, janë më të kujdesshëm kur ta zgjedhin destinacionin për me shku në pushim. Mendon çfarë turistësh këtë periudhë ka më tepër? Po më së shumti ka të huj, edhe ish tregu edhe një herë, domethënë ish konfirmu që interneti i bën gjitha, i rregullon, ne jemi mësu, ndoshta na u ka bërë shprehi ty nej këtu me prit turista, por turizmi në rrugë ka marrë fund. Mendoni që sezoni turistik do të vazhdoj të bëhet më mirë? Ma mërmendje që jo, fatkeqësisht duhet të them të vërtetën, sepse nuk janë gjitha në nivel, njeriu duhet mu tregu i kujdesshëm me mysafirët që t'i shti ata direkt apo në mënyrën indirekte mi tërhek për me ardhë vetë. Ata mendojnë mikpritja, domethënë pastërtia, rregulla, i shoh në komunikacion që janë shumë të padurueshëm, pjesëmarrësit, më vjen keq që duhet me thonë më së shumti janë nga ulqini që shpejtojnë në për destinacionit ndryshme, edhe kur e kanë para vetit një makinë me tabelet huja, domethënë nuk tregojnë durim, por i bin buris, i bëjnë shtres atij mysafirit, ajo nuk i meten si kujtim i mirë. Çmimet si ju duken? Çmimet shtratet kanë met paka shumë gati njësaj, tjera gjana kanë hyp shumë kanë hyp, nuk e di sa ja vlen, ndoshta ata e kanë edhe me drejt që i kanë hyp çmimet, sepse ai kërkon, domethënë kur i bën pagesat nga ai person kërkohet më shumë lek për shërbime të ndryshme, kështu që është i detyruar t'ia marrë musafirit për që t'i mbuloj shpenzimet. Po kënaqemi si në shtëpitë vetë valla, me fol drejtë, veç pa pastërti, pa na lodhën. Edhe parkinga s'pa ka. Me turista nuk është si ka qenë, pa ka ndru koha, apo i duket shtrejta lirë, nuk di, s'pa ka si mjetë shumë. Me që jetoni jashtë ulqinit, çfarë krahasimit mund të bëni ndër vite? Po, janë shumë krahasime, shumë dërime. Më me folë drejtën, si thonë kena pa rrena, veç se s'munda në mi folë tano. Cila është diçka ajo që ju bjen më së shumti në sy dhe ndoshta ju pëlqen apo pengon? Shumti pa pastërtia edhe pa rregull. S'ka parkplaca, s'ka domethënë parking me lanë makinat, edhe për është se s'ke çka bën çba makinë madhe në Ulqin, edhe shtëpiat në Ulqin kanë më tepër se turistat. Se shef numre, domethënë tabelat e makinave më tepër janë në Ulqin se turista. Çmimet janë shumë. Janë shumë artikla e gjana që janë ma lirë në Zvicër se në Ulqin. Po ju tregoj të vërtetën. Po gjanë normale, se kush nuk da me pagu shtrejt, kur s'ka, shembull. Atë është problemi. Plazhet janë bukura, se unë shkoj për ditë në Pishat e Ulqinit, në plazhin në Sapona di Mare, atë është shumë zakonisht bukur. Pa dhe ata i kanë qu paksa çmimet, e s'kena çka me ba. Po duhet me kalu kohën.
Në përgjithësi, mesazhi që përcollën qytetarët është se pavarësisht sfidave të deri më tanishme, shpresa për një mbyllje më të mirë dhe të suksesshme të sezonit turistik mbetet e fortë. Ato besojnë se me përpjekje të përbashkëta dhe me një fluks më të madh turistësh në javët e ardhshme, sezoni mund të përfundojë me rezultate pozitive.